Kështu që nuk ka lidhje kjo, edhe nëse është politikë, është për kontributeve të veta në Partinë Socialiste, ku ka adheruar që 17 vjeç, ku nuk hynte asnjë i ri atje në moshën 50 vjeç në cili. Sot Meta, kapitullin e tradhtarëve, sufllaqëgjinëve e çimkagjinëve duket se e hapët dhe e mbyllët vetë në çështje javësh. Jeni, tu është kapitulli 5 prioriteteve. Tu është problemi i këtij projektligji të surrogacisë, që këta duan të bëjnë fshehurazi, që kanë shokuar edhe drejtuesit e komitetit fetare, që kanë tronditur edhe Tritan Sheon, që kanë tronditur edhe Petrit Vasilin, që përveç se politikan, janë profesionistë që kanë tronditur shumë personalitete. Do të shkojmë edhe te surrogacia, po jemi ende tek partia juaj edhe retorika që u ndoqët së fundit. Por ky është problemi sepse i kemi shpallur luftë shpopullimit të Shqipërisë. Tani ky është një projekt i qartë, është një projekt asgjë nuk ka ndodhur rastësisht në këtë vend, edhe diçka që konsiderohet të si krim nga bashkimi evropian dhe bëhet një rezolutë veçantë, çuditërisht hyn këtu dhe vjen fshehurazi apo jo për të bërë fakt i kryer dhe për të ndihmuar në ekzekutimin tashmë biologjik të kombit ton e të vendit ton, gjë që nuk do ndodh kur. Sot Meta, përpiqeni të tregoni objektiv, a ishte reale ajo që ndodhi mes jush dhe zonës Kryemadhi? Çka ka ndodhur, se kuptoj? Nuk e kuptoni? Po, në fakt, ju ishit autori që e ngjizët debatin e spektaklit me si dhe I vetëmi debat ka qenë, zonja Kryemadhi ka propozu 30% të përfajsimit, financimit, të grave, kandidateve, apo jo? Që ishi ju e rëzut? Jo, ne të shumë të pak të 50%. Pra e përkram, fuqimisht të këte ide shumë mirë, shumë pozitive. Ky ishte versioni juaj, po në këtë rast po ju pyes për gjuhën publike që ju pasët në adresim me zonjën Kryemadhi. A nuk mund të akushenit në publik në edhe në qofë se do të ishte një konflikt real? Dhe sa ju kërkoni denë e nepotizmit të lidhim me një person që në fund fundit është automatikisht antare e forumit të kryesor të kësaj partie me ditës dy kongrese, që është komiteti drejtues. E tashme ka me zauruar nepotizmin, për pyes për retorikën e ashpër që kishit me të. Kjo është çështje tjetër. Pastaj, ajo puna e retorikës, e mënyrës komunikimit, është një zgjedhje ime, e cila në çdo rast ka të bëjë me fenomenin, nuk ka të bëjë thjesht me individin. Për këtë rast po flisni me zonjën tuaj, që është bashkëshortja juaj, sot është deputete, është ish kryetare e LSI-s. Unë fola me shumë konsiderata për kontributin e saj në DKP. Po, por nuk keni vepruar njësoj në 2-3 javët e fundit. Shiko, të mos shmangemi nga 5 prioritetet. Do të shkojmë edhe te 5 prioritetet. Sepse... Ju kemi lënë kohë të gjitha prioriteteve tuaj. Po jo, po se kam frikë se pasaj ju do filloni lame, do thoni mbaroj kohë edhe kemi...